Vetëm dy ditë pas konfirmimit të tij si trajner i ri i Vllaznisë Maqedonas, Mirsad Yunus ka mbërritur në Shkodër për të firmosur kontratën që e bën tashmë zyrtarisht pjesë e Kuqe Bluve. Në fjalët e tij të para si trajner i kësaj skuadre, njeriu që ka provuar të drejtohet dhe kombëtar në Maqedoninë është për arsye pse zot të nisë këtë eksperiencë të re, është emri Malli Vllaznisë. Po ashtu ka bërë ditur se shumë shpejt do nis puna me ekipin dhe ka premtuar se në krye të tij do të bëhet gjëra të mira. Apo do i merr interes sa më. Arsye pse jam sot tek Vllaznia është emri i madh dhe historia e kësaj skuadre, sapo mua ofrua si mundësi, nuk hezitova dhe thash më njëherë, po, kam biseduar me drejtuesit e klubit dhe shpresojmë të bëjmë gjëra të mira. Në lidhje me skuadrën aktuale nuk kam shumë njohuri, por jam munduar të marr informacione. Ditë këtyre ditëve do vazhdoj të punoj dhe në ditët e ardhshme besoj se të hënës të martën do të nisim punë për ndërtuar një Vllaznin ndryshe nga jo sezonet të fundit. Kam marrë gjithë mbështetjen e drejtuesit të klubit dhe jam i bindur se do ta dalim. Ndërkohë që prezantimi i trajnerit të ri administratori Suad Lici ndër të tjerë ka shpjeguar arsyen pse u zgjodh ai dhe po ashtu ka shpalosur të objektivat që do ketë Vllaznia në sezonin e ri. Të gjithë strukturat e klubit besonin tek trajneri, tek Mirsadi dhe tek ai shohim cilësitë e duhura dhe eksperiencën e duhur për të arritur ato objektiva që ka klubi Vllaznia për pjesëmarrjen në kupa të Europës. Besoj se në kontratë parashikohet shumë qartë ku trajneri do marrë një bonus për kupën UEFA prej 5000 eurosh dhe për daljen kampion një shumë prej 15000 eurosh. Pra me këto besoj që me këtë kontratë ne kemi gjënat e qarta si me trajnerin ashtu edhe me gjithë skuadrën që do ndërtojmë. Do ndërtohen me këto objektiva. Vllaznia duke së është pak vonë me përgatitjet, por nisë dhe nga fjalit administratorit dhe dësënoj të realizohet një sezon këndryshin nga do të me parshmit një objektiv kjo që është mbështetur edhe nga trajneri Yunus i cili ka premtuar se do bëjë gjërat e mirë në Shkodër.